Kryeministri Zoran Zaev ka marrë pjesë sot në forumin ekonomik Delfi që mbahet në Athinë dhe ku në qendër të diskutimit janë përfitimet nga marrëveshja e Prespës dhe bashkëpunimi me Greqinë fqinje, si në planin politik, ashtu edhe në planin ekonomik. Fokusi në këtë fundit është vendosur në energjetik, përfitimet nga antarësimin në NATO, ndërsa është diskutuar edhe për ardhmërinë evropiane të Maqedonisë së Veriut. Për këtë proces, Zaev ka quajtur të pakuptim bllokadën bullgare, ndërsa ka mirëpritur mbështetjen që i ka dhënë Greqia vendit tonë në mbledhjet e fundit, ku është diskutuar për procesin integrues. Ne vazhdojmë të bisedojmë me ata, ne jemi miq me të gjithë. Bullgaria e shpiki këtë çështje. Unë madje nuk mund të as ta sqaroj se ku është problemi, sepse është problem qesharak, problem inexistent. Ne duhet të gjejmë zgjidhje sepse kjo është përfitim edhe për Bullgarinë dhe për Maqedonasit nga Maqedonia e Veriut, dhe vetëm përfitime mund të na sjellë të gjithëve. Ministri Alternative për Punë të Jashtme të Greqisë, Militiadis Varvisiotis, nga ky forum ka theksuar se nuk pajtohen me ndarjen eventuale të Shkupit dhe Tiranës nga rruga drejt BE-s. Ai ka shtuar se Evropa duhet të mbajë premtimin dhe nuk duhet të ketë vonesa në procesin qasës për Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. Është shumë e rëndësishme që procesi të fillojë më njëherë për të gjitha vendet kandidate. Ne nuk jemi të disponuar të pranojmë asnjë lloj ndarje mes Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë. Këtë e shohim si një qasje katastrofale për stabilitetin e rajonit. Në forum mori pjesë edhe zëvendës kryeministri për çështje evropiane Nikola Dimitrov, i cili theksoi se Maqedonia e Veriut, por edhe rajoni kanë humbur shumë për shkak të vonesave në procesin integrues. Mendoj se ne jemi një nga sagat më mbreslënëse kur bëhet fjalë për integrimin evropian. Një bebe e lindur në Shkup do të kishte 20 vjet, nëse ka lindur në ditën kur kemi nënshkruar marrëveshjen për asociim dhe stabilizim me BE-n. Humbëm gjenerata dhe shumë vite, i hoqëm blokadat. Komisioni në kontinuitet thot se jemi të gatshëm t'i hapim bisedimet. Dimitrov kujtoi se një ndër mënyrat për t'i ndihmuar rastit të Maqedonisë së Veriut ka qenë udhtimi në kryeqendrat europiane për të bindur vendet antare se cili është interesi i vendeve antare dhe institucioneve në Bruksel që Maqedonia e Veriut të fillojë bisedimet për antarësim të plot në Bashkimin Europian.